sa është e vështirë të përgatitesh, ke pasur ndonjë herë kur je ndjen në sikletë në skenë për shkak se ndoshta diçka nuk është lidhur mirë, të ka pengu gjatë vallëzimit, janë edhe këto situata që din me ndodhë. Sidomos kur ke një periudhë kaq të gjatë që mirësh me vallëzim. Ne është e vërtetë se vesha e unë është pak më e komplikuar, me flokë më të gjata, e ka një specifike dhe vendosja shamis, ato pjesë ndihmëse që i përdorim ne për dalë bukur, ajo pjesë, pasaj ndryshimi prej vallës që hjekët shamia, ka me ndonjë zbukurim pikrisht tek vallët e Shqipërisë, do të thotë Tirana, do të thotë Shqipërisë mesme është me ato pjesë që hjekët ajo që e vendosim gjithën. Do thotë është e vështirë, sigurisht na çdo herë insistojmë që ato valla që janë që dukemi si nuse, si t'jenë të parat. Po jo çdo herë programi e lejon ato që të menaxhohet, do thotë ashtu siç edhe është më e lehtë për neve. Na ndodh që na lidhen durt. Thjesht lidhen tojat. E hek shamin, janë bëha flok të arush, e kërë një periud shumë të shkurt, në thot, edhe sekundit do këtë në shekull, në ato momente kur ti e shet që po do me fillu, në thot, valja, u kryf konga, edhe sa ka meta, kuptan, tanë kohen tu, unë ndru ku su me jemi, tanë kohen të thonë, edhe sa kongë, konga fundit, pjesa para, kuptan, tanë kohen jemi në komunikim me një tjetën që mos të habitemi. Unë e kom pas rastin, e kujtoj shumë mirë në Zvicër një festival, ishë dy valët lidhuna. Unë isha soliste në dy pjesët. Edhe valë e parë ishte valë e përdrinit, aty me ka ma do veshëm për valën e parë, ishe këtë në regullë. Po në valën e dytë e kisha një shumë të shkurtë, se nuk ishte kongë në mes valësh, e lidhur e gjitha. E kujtoj shumë i që derisa meshkujt e kanë lu pjesën e partë të valës Drenica, unë është dash me nru kostumin komplet, edhe me mri me hi para vajzav tjera, se ashtu është koreografia dhe ndërtume, po. Unë e hyp vetë në një pjesë, e di që kam mri mu kompletu me kostum, me mendimin e kolegeve, po se kur ku kom dalë pe cilës pjesë skenës, asë që kom këqyrë marë, në cishë më kanë meritëm, në thotë kohën e dorë të danë skenë, por që ja futa pak koreografisë, e shkurtova pak, se nëse është kanë me dalë, në thotë në anën e djathë, unë e kisha mundësin me dalë anën tjetër, kaqë, në thotë më përshtatë, që pastaj një farë, ndryshimin, po bëhon një ndryshim, një farë vështirësie në orientim, sepse të mësohet një koreografi ku t'hyet, ku t'dilet. Edhe në ato momente, përveç ati stresit, se po vonohem, edhe kur hinë edhe në pjesë tjetër, në do që duesh në gjdo formë me u adaptu, edhe në sërzohesh, duhet me u ba që si rëzu, po ke roli i tjilë. A këptan, në do të duhet në gjdo herë me qenë vesh e si hapur. Këto që ta zymrija, dhe më thonë, du me plesu diçka, pse ndodhe në këto shumicën e rasteve, për arsye se në shumicën e rasteve, dikun 90% e thame për sësit plot, asnjëherë nuk i kemi kushtet e skenës, të zhveshtorëve, të ambienteve për sjellse. Njerëzve që ndoshta ju ndihmojnë, ju asnjë. Ambienteve për sjellse që kena komad, që ti mundesh me kanë në kohë, me kanë i përshtatshëm, me sistemu ti kostumin tanë si duhet, edhe në që mos me pasë si vështirësi. Pra gjithmonë jemi në ambiente të improvizume, në ambiente që nuk e din asë vetë se ku do mund të jetë në ambiente që nuk kanë ndryshim mra pas skenës dhe të duhesh më gjinë. Dhe vetëm ajo gjinshmëria dhe përvoja jonë shumë vjeqare që e kemi, në jepë këtë mundësin e përshtashmërisë në momentin e më të fështirë të moshëm. Më lidhë me këta që tha zëmëria, më e fresta që mu më dohë dhe tani që ishëm në Turqi, e që ka x raste, jo vetë mu, për gjithë kolegëve, në ndohë kjo punë, për shembul, tirqit që të valës të parë, lullet e marsit dhe valës që kisha në fond të feste e bashkimit, tirqit të kaft, të zinë, e fakt, i kisha të ndëmtum, tirqit e mi,
Dhe pastaj u dash të përshkak se ata marrin kohë për me punu të ri dhe nuk pat kohë për me prit me punu të ri dhe i mora i huazova një parë nga fondusi kostumografisë ato. Po që një farë forme nuk ishën përshtatshëm për fizikën. Nuk ndihesha komod. Nuk ndihesha komod. U duke me ban një intervenim për të dalë skejën, për thjesht për më mënu me përshtat që spaku kur dalim në skejën me kanë mos më vrejt asgjë. Për arsye se më bishin pak të shkurt dhe më dëfërma ke kama poshtë, nuk del ke si duhet. Edhe unë në bashkëpunim, në koordinim me marrëveshje, vendosa ti vendos çorapat sipër, që kjo në natyrshmërinë e veshjeve tona, në përditshmërinë ka ndodhur se kur ke dalë ti në natyrë, gjithmonë ke vendos çorapa përmbi tërshi për mos më pas problem në për natyrën me tu, edhe është normale dhe i mora i huazova do lidhse për të lidh formën e tojave, edhe përshtata shumë bukur, estetikisht ke bukur. Mirë po, çka ndodhi? Ndodhi që gjatë lojës së dytë, do më thonë, nuk e kam arrit me lidhë si duhet tojen që i kisha për dredha të të kama poshtë, dhe të lujtë në skenë e tova që u zgjedhë njana. Edhe të lujt, ato në erë në moment, kur unë u dasht me bazë zxedhje, edhe ndërpreva pjesën tem, i thash kolegu që i kisha në kra, vazhdoje pjesën pa mu, dhe më thonë, pa më dëgju publiku, vetëm ne që dëgjënë një tjetërin, të folë kështu pa lirës buzët, pa edhe jam dalë, kom filloa me në skenu në skenë, që me dalë edhe bukur për synin, që publiku më s'me vrejt, që është diçka jo normale, po më dukë sikur me kam pjesë e tillë, ashtu koreografia, dhe jam dalë, jam pozicionuar mbrapa pa gocave, mënyrë shumë bukur, estetikisht, për sy, shumë bukur, edhe në mënyrë shumë dinake, e tërheqja kamën mbrapa pa gocave e lidha tojen. Edhe erë momenti tjetër që u kyqa të kolegë, gjithë shka shkojnë rregull. Në rrugës sipër, toja tjetër fillet të zgjidhet, dhe çka ndodhi, prap ato dasht me, isha në momentin të lujt me, është loja Shamis, unë dhe Zymria ishën të lujt, edhe kjo po mjap me shaj që të kazgjit, rruj përzohësh, mundet me ndodhë, edhe pas ta filova në një anë me kujdese me interpretu se duhet të rolin që i kishëm. Anën tjetër, tojen mës me shkel morzu. Edhe e treta, me mendu tash si me econe në vazim, që shme thonë si kur me bashkëpunu me tokën, që ajo toj me o tërhje kradualisht edhe mës me ranë tokë, mës me menë sken. Edhe të gjitha këto, e kemi bo na, artistit. Edhe pa u vrejt, dhe më thonë, nështë ta dikush që ka synin shumë detajist, ka mund të vrejt gjanat. Po, na nuk guzojna, dhe më thonë, me reflektu, më pa dhe më kuptu këtë. Kret, kjo po delë si përfundim që shumë me vështërsojnë kushtet, po, gjithë punën tuaj që keni në skenë. Kur nuk i kushte në prapaskenë, kushte për cilëse, ti nuk mundesh me ka nivellin e duhun i përgatitur.